Кохані – ось феномен шум і дамшим по шосері. Пропер не рівен. Пер кет арсює диспозита ти на іслам, ось індалюар – харам. Дымет і духанит ян ти мала. Дер то ян. Блеря духанит дика на арзимин дэ шкатримин е пасури суай. Përderuesi duhanit shoqërohet me erë të keqe të gojës dhe të rrobave, e cila i pengon xhamatin në xhami dhe muslimanët në përgjithësi. Për këtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Mos afrohet xhamiave tona, sepse ajo erë i mundon melekët, ashtu siç i mundon bijtë Adem." Gjithashtu, nga përdorimi i duhanit, njeriu përballet me probleme të ndryshme shëndetësore dhe sëmundje të ndryshme kancerogjene, të cilat pas një kohe rezultojnë me vdekje. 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 Dhe mos e mbyt një vetën tuaj. Sureja En-Nisa 29.